prej, po e quaj, zonave ose strukturave më të bukura që Shqipëria ka, më mirë të ndërtuar, Dumreja Eco Park. Regjia mund të vendosi mas shpinës time, shiheni, është ky midis dy liçeneve, me disa shpiza druri, me disa aktivitete sportive, që nga, nga kajakët dhe deri tek bicikletat, makinat e me bateri, pra makinat e golf cart që quen, një kohësisht, një vënd shumë interesante dhe për atë që ofron me pjesën e restorantit dhe të, kafenes. Pra, një zonë realisht mahnitse, në cilën mund të zhvillosh 100 aktivitete, ku shumë veta vinë për të kaluar natën në qetësi. Dumreja Eco Park, ne kemi bërë një intervist me Dritan Kamanin, në cilën kemi shpiguar çfarë janë, kemi hyrë brënda shpive të drurit, si janë të ngritura, cilë është filozofia, dhe njëkohësisht kemi konsumuar një kafe me një gotë raki, raki sherebele, me raki shafrani, si që quen ata, në zemër të Dumreja Eco Parkut. Le të ndjekim të dy kronikat Dumreja Eco Park dhe menjëherë pas tyre spotet publicitare. Ky është Eco Park Dumreja? Po, ky është Eco Park Dumreja, tu jemi në zemën kryesore që është zona e akomodimit, që përfaqësohet me këto 9 shtëpiza. 9 shtëpiza që mund të akomodojnë 4 persona apo 4 persona. 4 persona të organizuar në 2 nivele. Pra gati 36 deri në 40 veta. Po ky Volkswagen i vjetër? Ky është një Volkswagen i vjetër, i cili ka qenë një koncept i joni fillestar, pasi unë duhet të them që Agjencia Ekonomike e Mbështetjes, e cila është një shoqëri tregtare me kapital publik, e cila menaxhon aktualisht Eco Park Dumren, menaxhon edhe disa investime të tjera në fushën e turizmit, në zona të ndryshme të Shqipërisë, për gjithën. Se këtu ja keni vënë targa Dumreja, brenda kishte edhe një kolonja, ku e kanë ndronë targa. Dhe Vermosh dhe Valbona. Dhe Vermosh dhe Valbona. Është një mjet i cili është në dispozicion edhe për shërbime, por edhe për lëvizje. Është lëvizje, lëvizje. Po patjetër është në gjendje funksionale. Është një timon lëkure. Më shumë se luksos besoj që kemi arritur të sjellim një punim fin që nuk ka kushtuar shumë, po është adoptuar vetë, është përshtatur vetë. Kur ta çojnë kolonjë, i nxjerrin targën e kolonjës. Pista ka shërbim dhe atje? Po, edhe ky është moli i cili ka disa funksione, aktualisht është frytëzuar edhe si një vend kur mund të konsumosh një pije, një drekë, një darkë, në varësi të kushteve klimaterike. Pashë që keni bicikleta, janë tuajat? Po. Kanohet të gjitha? Edhe kanohet, pasi duam. Mund të bëhet plazh? Mund të bëhet dhe plazh. Ne kemi pasur se ky është, ne kemi filluar të funksionojmë gjatë muajit, në muaj maj. Po. Dhe të gjithë shërbimet që janë ofruar për klientët e akomoduar kanë qenë të lidhur edhe me liçenin. Patat dash... nuk janë të ekoparkut. Jo, patat nuk janë të ekoparkut, por e gjenë vend vete shumë mirë në ekoparkut. Kjo është shtëpia tipike? Kjo është një model i shtëpisë. Janë të gjitha njësoj? Jo, shtëpiza e parë është modeli që ne duam të avancojmë dhe me shtëpizat e tjera. Kemi dashur të provojmë stilin, është një stil pakës më vintage, më klasik. Kur ne kemi dhënë vëmendje në disa elementa arredimit, që ju si mund ta shikoni. Kjo është ndenja? Kjo është ndenja. Ka banjë. Ajo është tualeti me të gjithë aksesorët e shërbimeve. Aksesorët e shërbimeve. Televizori. Televizori është shërbimi ku mund të konsumosh një pije. Sipër ka një dhomë? Po, sipër është kati i dytë në cilin mund të akomodohen dy persona, që në këtë rast me që është një krevat dopja mund të akomodohet një qif. Vlera kryesore e kësaj dhome është pamja drejt liçenit. Nga të dy anët, dhe këtej dhe ndeshe liçen, se kjo që nga... Fatin e mirë kemi që kemi dy anë të liçenit. Dhe që nga i racion. Janë shumë të racion dhe në aspektin komodi. I kemi dhënë një loj për... Sa kushton një kabinet të? Aktualisht ne kemi punuar me një loj oferte, duke qenë se ka qenë viti pari i asje, dhe fillimi është 5.000 lektaria pa ushqim. 5.000 lek pa ushqim. Gjithë kabina. Gjithë kabina. Që mund të akomodojnë dhe fëmijët. Pa tjetër, pa tjetër. Ne do shikojmë dhe një... është i njëjti model, i njëjta strukturë, por e organizuar në një formë për familje, pasi si mund të shikoni këtu është një koltuk dysh. Dysh, po, kurse në rastet e tjera kurse në rastet është koltuk dhe hapet dhe mund të shfrytëzohen dhe fjetën e dy personave të tjerë. Domthonë vetë kapaciteti maksimal rreth 4 persona. Ky është një model ndryshe. Është i njëjti model, vetëm i arreduar në formë
tjetër. Ky divan hapet. Ky divan hapet dhe kthehet në një krevat ku mund të flenë dy persona. Dy fëmijë ose dy të rritur. Dy të rritur dhe dy të sipër. Pra kjo mund ta akomodojë deri në 4 persona. Deri në 4 persona. Ushqimin mund ta porositen edhe këtu? Po, themi duke mbyllur këtë vit edhe restoranti i cili do të funksionojë plot. Që nuk ka filluar akoma. Që nuk ka filluar. Tu ju po shikoni vetëm gjysmën e investimit. Do vazhdojmë tutje? Po, sepse ka ju më pyetët çfarë mund të vi të bëhet. Aty është planifikuar që të bëhet një adventure park, gjithmonë flasim për aktivitete për fëmijë, por gjithmonë me materiale ekologjike që është druri. Po. Kur do jetë një fush futbolli ose 3-në-1 që do jetë mini futboll, volejboll, basketboll. Do ketë edhe një fush paintballi. Po, në pjesën tjetër. Në cilën pjesën tjetër të atje kemi pjesën e kamperave që do të thënë do jetë që është në të po, vendosur atje që do ketë mundësi. Që nuk kanë mbaruar akoma kur të gjithë kamperat, personat të cilës fizojnë këto mjetet për transportin, mund të vinë dhe të qëndrojnë konform të gjithë standardeve të që duhet atje. Pra për ujin, për energjinë, për derdhjen, marrjen e shërbimeve. A ka një biçikletë më njëherë ta provoj? Mund të marrësh. Si të duk? Mirë, po është më bukur në atë rrugën atje sesa këtu, se këtu po, është problemi. Nuk i përmenda të gjitha ato çfarë mund të bëje. Po. Por në projektin final, po të shikosh të gjithë rruga që rrethon liçenin. Po. Dhe kalojmë edhe në pjesën atje do të jetë një shteg dhe do bëhet me biçikleta. Ajo mund të jetë fantastike. Dhe ecën nga gati në pyll atje. Po, dhe në pyll atje do jetë rruga buz liçenit dhe ju mund të bëni rreth 3 kilometra e ca, 4 kilometra në mos gaboj, me biçikleta. Ose me mjete elektrike. I gjithë parkingu ishte me panele diellore? Po, kjo është në konceptin e funksionimit të parkut, i cili do jetë një ekopark. Ju siç shikoni, pjesa e materialit kryesor të përdorur është druri. Po. Edhe kur të funksionojnë kamprat do jetë në konform standardeve për punimin, ofrimin e shërbimeve në përputhje me shërbimin që ju ofrohet kamera dhe njëkohësisht energji elektrike që do të furnizojë komplet funksionimin e parkut, ekoparkut do të jetë përmes atit paneli që është tek parkimi. Ku janë dhe stacionet e karikimit për zakonisht klientët janë shqiptar apo tkuaj? Këtë vit, duke qenë se ne kemi filluar në maj, ishim pak të ishim në dilemë se kush do vinte ta frekuentonte. Si rezultoi? Dhe rezultoi që 60% janë shqiptar. Po. Që shumica që vin, po. Jo, shumica edhe nga Tirana, nga zonat e Tiranës, të cilët vinte Tirana Elbasan, të cilët vinte ta shohin si një lloj atraksioni, por në momentin kur vitin tjetër do mbyllet komplet investimet që nuk kanë përfunduar akoma, besoj që ekoparku do marrë fytyrën e tij të plot, pamjen, kur çdo zonë, çdo hapësirë e tij do ketë një lloj identifikimi dhe shfrytëzueshëm. Edhe shfrytëzueshëm në bazë të grup moshave, grupeve të marrëzve të shërbimit që mund të jenë turist. Për shembull, po të shikojmë, kjo është një zonë ku janë këto nënt viletat. Por njëkohësisht aty është zonë ku mund të bësh edhe sportet ujore. Ne do përpiqemi që të sjellim profesionistë që zhvillojnë kurse për fëmijë, për të mësuar kanoën, për të zhvilluar disa aktivitete ndoshta në rang rajonal për sportet ujore. Dhe ideja e bankinës si më shumë e bukur. Po, ta provojmë mirë bankinën? Patjetër. Këtu jemi tek moli kryesor. Pasi ju si shikoni kemi dy mole, një mol më të vogël atje dhe moli që lidhet me pjesën e akomodimit, që aktualisht zuar se. Faleminderit. Duhet ta mbushja unë. Green Belt është shumë interesante. Po. Pasi nuk e di besoj edhe kryetari i bashkisë ka thënë që Belçi mund të jetë qyteti parë në Shqipëri i cili mund të certifikohet si bashkia Green. E gjelbër. Kjo dhe besoj do jetë një lajm shumë i mirë. Po. E bëni vetë, ha? Po, kjo është nga gjithë përpunuesit e zonës, pasi dhe filozofia dhe vizioni që pse u zgjodh
pikërisht tot e liçeni Marinzës, është në vazhdim të investimeve të vazhdueshme që Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka kryer në disa zona të Shqipërisë. Për të dhënë një stimul turizmit që nuk bëhet dot. Po turizmi, revitalizimin e aseteve të fjetra, gjysmë të shkatëruara ose atraksione të fshehura. Për shembull, nëse në Vërmosh, në Valbon, në Korçë, në disa bashkit ne kemi marr objekte të cilat ishin të abandonuara, të dëmtuara. Këtu e kemi ngritur nga fillimi. Këtu e kemi ngritur nga fillimi, ama rietëzuam liçenin që ishte këtu. Ishte i po. Këtu. Duke qenë se ishte një pronë publike dhe kjo do shërbente edhe për të gatsmuar interesin e falënderit dhe mirë se pasi dhe ju këmbën e mbar. Inshallah. E besoj dhe un jam shumë me besim që kjo do jetë një zonë që me të vërtetë ne arritëm ta krijojmë këto struktura, të japim një lloj imazhi, të tregojmë vëmendje nga rruga, por do jenë vetë banorët e Belshi, investitorët, të cilët do ta çojnë më tutje, do bëjnë gjëra akoma më të bukura se ne, pasi ky është thjesht një model që ne përpiqemi ta vendosim në ato zona që janë të mbyllura, të pa para nga publiku. Edhe interesi i të gjithë banorëve ose disa investitorëve është që vlera e këtyre pronave janë ngritur shumë edhe po planifikojnë që të bëjnë një investim. Pse? Sepse menduan përderisa u ndërtojnë konceptin. Patjetër, ajo është kryesor, pasi edhe modeli që duhet marrin është modeli që ne kemi dashur të aplikojmë këtu dhe po aplikohet në gjithë rajonin e Dumres, se shpeshherë themi Belsh, po është Dumreja. Rosh, faleminderit. Faleminderit.